Mirë mrama krejtve, mirë se veni nas po asion sezonin e dytë shikus të dashtun e këtu me mui kam 4 alpinista që sa jon këthy që do ko, që disa javë, që një mui jën gjitë në vërtet në majën e Mont Blanc në Francë, apo në Francë? Po në Francë. Në Francë, këtu e kemi qëndrimin nga klubi Alpin Prishtina. Kjo është organizu për i klubit Alpin, po, apo? Po, është organizu për i klubit Alpin Prishtina. Sa vete e një konë? Kemi e në konën, dy konë 28 veta. 28 veta e në konë, prej 28-ve, 27 persona kemë rritë në majë, personi 28 më ka rritë në 4300 metra, ku është një shtëpi pak më poshtë se moja. Sa është në alt Mont Blanc? 4810 metra nga arsimi detar. Okej, okay. Për do metra s'pas kam rri. Për pak s'kam rri sepse domthonë mos ushqyeshmëria e mirë, ndoshta edhe gripin, ndoqë që ka pasur. Domthonë edhe 4000 metra që është i vështirë. Është i vështirë. 4000 metra që do pjesa e parë domthonë nëse nuk aklimatizohesh me kohë, ashtu siç duhet, nëse nuk ushqehesh mirë, normal që ndryshimet, vështirësit fillojnë prej 3500 tutje, 3500 tutje. Sa kohë vyn prej Chamonix, apo ka e nisën? Prej Chamonix është qyteta Lafayette. Do vdosë në bën brenda ditës. Jo, brenda ditës nuk mundesh e bë, edhe vrapust malor e bëjmë brenda 24 orëve. Apo. Tentojmë të bëjmë brenda 24 orëve. Mirë, po sa e pam kësaj herë, domthonë kam qenë domthonë dosh kjo është hera tretë jam. Ja. Okej. Okay. Kësaj herë nuk mundem të bëjmë brenda 24 orëve, pasi që rruga e rregullt veç është prish. Prej ngrosis globale. Është kriju një rrug tjetër shumë më rëzikshme. Okay. Të mund më akullnoja të cilë... Të më dhe shkri akullin rrugën fillu, e zakonshme po, rrugën e zakonshme është prish dhe nuk përdorët më e rrugë. Ta është kriju një rrug tjetër. Të mund që ka akullnoja të cilat kanë vazhdu ato që krijen për ngrosis globale. Mirë po, fatmirësisht dhe profesionalizmin tonë e kemë kry. Okej. Okay. Sa ju ka dashtë për Chamonix deri në maje? Por realisht kjo... Sa në Chamonix? Chamonix është në 500 metra në cimbi detare, 550 metra në cimbi detare. Dhe në 2200 metra kena shku me tren, është trene që në gjitën me dhëmëzorë dhe në 2200 metra, pas taj e që ja fillon prej 2200 metra, për në kompi në bazë në 3200. Dhe 2600 ko kanë total, dhe në Mont Blanc. Po, po. Prej 2200 dhe më thonë, në 3200, jena në gjitë në kompi në bazë, është dita ma vështirë për mu, dhe më thonë për gjithë grupin sepse kemi qu kët ngarkesat deri në 3200 metra në kampin bazë. Okej. Okay. Teshat ekstra, ushqime, oksigjona të tjera, fatmirësisht sa i radhe ose fatkeqësisht kemi bërë pak më shumë se çë duhet, pasi që nuk ka pas shumë turista, shkaku që mediat në Francë kanë kërkuar dhe guidat francez kanë kërkuar me anulu. Ecën në Mont Blanc, pasi që ka vështirësi shumë të mëdha, shëmbje të bjeshkës, shkrimi akullit, domthonë. Po vën ka mirë, po na rrezik prej urtëqeve. Rrezik shumë të madh ka pas prej urtëqeve. Na na kanë grupi më i madh. Sa vjet ka? 28. 28, po. Ka pas grupe të vogla, ka 2-3 persona mirë, po jo më shumë. Kur na kanë parë neve që jena 28 persona, asnjë nuk ka besuar që kena mund gjit. Bile bile ka qenë në Nepalez. Ka thonë s'ka shanca mund gjitë, kështu që shkoni provojnë, po mund gjitë shanca nuk ka. Okej, okay, në palest janë për ndryshe, janë shumë, kanë përvojt madhe, se kanë në majën matë naltë në botë, e kanë shtetin e tëne, dhe ka shumë për i tëne që janë shirpa dhe që janë gjitë në shpesh. Po, në që janë gjitë, po Everest. Mont Everest. Po, Mont Everest. Po. Moment në që janë gjitë, kërë në këtuj, këmë thonë që janë gjitëm, sa njerëz të Ballkanit janë crazy people. A po, atë prand. Po, atë prand. Okej, okej. Mirë, mirë, këtu e kemi edhe Elvirën. Elvira, ke sefte për ty? Sefte ke një ngjitje që ka qenë madhe, po jo sefte me ngjit një mal. Me gjithë atë, nuk është se kam shumë përvoj në alpinizëm, me qenë se unë kam një profesion këtë tjetër, unë jam e profesion ekonomiste. Dërsa ngjitje në maje, në përmalje e kom fillu krejt para një viti. Apo? Në fakt, Mont Blanc është për mu mali 10 që e kom gjitë. Okej. Okay. Gjithmonë... A është majnalti? Po, gjithsesi majnalti. Tjetri majnalti ka qenë 2900, a është Olimpia që prafërsisht? Po, 2900. Te 2900 që prafërsisht. 2900 që shatë dhe unë gjithmonë kom dëshiru malin, edhe i kom admiru njerëz të cilët janë marrë me këtë sport, por më ka duk pak e parëshme dhe shumë një logjike që është një njeri mundet dhe tur me ecë. Po. Kur e kom fillu ecjen e parë, e kom kuptu që limitet tona janë përtej atyne që na i kemi në kokën tonë, në veç i vendosim vetës barjera, se limitet i kena shumë largë. Kështu që është shumë
për mu personal dhe për krejt njeve që kemi qenë atje, është një eksperiencë shumë e mirë, pra arsye se na ka shtime menu që muj me bo edhe sanët të tjera, dhe thët edhe muajt të tjera me nxitë edhe matë mdoja, po njejt mundemi mi te kalu edhe shumë sfida tjera njejt. Po, normalisht, kur te kalu në këto sfida, a ka pas nëj simptom të ulljes përqindjes të oksigenit? Unë e komiti, dhe më tonë para se me momentin kur veshim... Në cilën alëci i ki po vështirësit e para me frymarje? Me frymarje, në realitet, vetëm ditën e fundit, kur kemi fillu prej 3800 në 4800, po vesh kur këmbo esje pak ma shpejt, e vresha mungesën e frymarje, po mënej mungesën e oksigenit. Qarë simptom mund më pasë, umbje vetë dijes, maramendje? Tash, simptomat e se cili person mundër me qenë të ndryshme, vjellje, maramendje, dhimbje kokës, deri te halucinacionet. Shamullë ditën e fundit, po në një moment, masë që e arritë të majën, tu këthy të poshtë, diri sa po bisedoja me Florentin, atë guidën tjetër, edhe disarim këthy edhe përqa, atë veta breqet pyqe, se s'fe di, atë veta, po ata njetë me dveta, a në dveta heqë. Vesh, diçka kështu që dëshme... Se pak si ondër mu do këke. Nuk të paraftyru në i sanë që dëshme, në i sanë që se existan halucinacione. Jo, atë zakonisht bi 5.000, bi 6.000 rrujtës që më është poqë. Mirë, kjo është ekipi po me dy malsor, pjo thamën e, jo alpinista, me dy malsor. Bjeshkator. Bjeshkator, malsor, Elvira edhe qëndrimi, këtu e kemi edhe Beratin që ka bo edhe këtë ngjitje në Mont Blanc me klubin Alpin Prishtina, po vetë është prej Happy Hikers, prej alpinistave të lumëtur. Në gjithësve të lumëtur. Pas po shijeta. Malsor i lumëtur. Berat, apo atë të naj vështirësi? Në gjitje në Mont Blanc? Vështërsi jo, se kjo në gjitje të më thonë orë fillë një muj e gjysë dikon mas Everest-Best Camp që kam bo. Ah, okej. Të më thonë kompit bazë të Everestit? Të Everestit, po. Sa është kompit bazë? 5.300 kokë. Oke, të më thonë një 600 metra mbi Mont Blancin. Të më thonë se të paska orë të fështirë? Fështirë, po. Atë ka ndodhë në erë me pas në isen, qëka o konë simptomi ma interesant kërë në humbje të oksigenit, ose në Nepal, ose këtu? Nepal, po. Nepal, po, posë problem për shka që jëmë helmu. Jëmë helmu në shqenë. Ah, okej. Edhe, dhe me thonë, pjesën e fundit nga Goroshepi, që është fshoti ma i nalt në botë, 5.190 metra, dhe me thonë, deri në Beskan, po më posë veshërsi këtë shënë. Ah, okej. E këtu jo. A kanë diçka të veçanta ta që jetojnë qatë fshat? Po. Qa kanë? Organizmin. Këtë ndryshe, a? Këtë ndryshe, shumë ndryshe. Jam su me që të shenë. Jam su me pak oksigen. Jam su me qatë ujë që pishin bej akumnoja, shkrishin akumnoja dhe pishin ujë. Dhe me thonë, është pak ma problem për neve me... Me përbabu. Ma bjëndu, po me atë... Dhe vdhona ta jetojnë tonë kohën që aty? Kër ishë shafmi të lume të apë në 4500-5000 metra. 5000 metra, wow, të lume të apë. E në atë mos më mujtë me morë fri. Ata përmdo këtë kam problem me jetu në zero. Në zero metra, me bomi pru, ata më brek deta, ata mundën me pas problemet marë. Ndryshimi e klimës. Me organizëm. Oke, dhe më thonë, që kjo s'pas ka qenë, dhe më thonë në gjitja ma e nalte jutja. Në gjitja ma e nalte jutja, dhe me fështira, përshkak që edhe që shikallë dhe para se me bonisë, se një nakonë dhe këgja skeptik si grupë, kështë se falëshëm e kena një falë grupi që ku falëshëm, në diskotekë apo në gjitët, kush asë po në gjitët, loj me të vishin që është herë apo një lajmë që këmë lezu dy ditë para se më njësë, ku temperatura kam rinë plus 1.9 gradë, këmë për 1.400 metra. Dhe me thonë, herë apo një histori që ka posë kështë një ndryshimi ka shtë matë klimës. Temperaturë plus 1.9 jesh më pyjtje dhe më thonë, apo në gjitët në e kësha jo. Në e këna posë faktin shumë fatin apos. Atë një apë dalaki? Ose shumë këkëfurt, ose shumë këkëfurt, ose shumë fatin. Në linja, në ashtë të naka... Ka posë njërë profesionalë? Po, në grupë jo konë perfekt. E këna posë plus për posë Lubi Darkin Prishtina që u konë organizatorë edhe FSK-në, dhe më thonë. Ka të pjestorë FSK-s, që në mirë me gjithë. Meshkuj. Mirë. Besnik, e sa ta herë Mont Blanc-i? E para herë. A ki pas në një gjitje më të naltë? Jo. Në gjitje në më të naltë i kam pas më salën. Mojën më të naltë në Balkan. Në 1.125 metra. Sa është? 2.925 metra. 2.925. Ku gjendet kjo? Bulgari.
Okej, okay, këto po jam të shënu se i kena do pyetje na këtu në kuizin Aspo Asio me numra, që përgjigjet janë gjithmonë numra, kështu që kjo po mbyka. 2025. Çu shkoj me Maja? Masala. Masala. Masala, masala. Masala. Okej. Masala. Mashallah. Po çfarë është dhënë? Faleminderit që po më ndihmoni për pyetjet e kuizit, se e kena një rond me numra. Domethënë çat ngjitje ke pas më të lartën e ty atë ndodhi Najsan për shkak mungesës së oksigjenit. Unë siç dihet edhe pak si që e përmend edhe qendrimi, unë me transplant veshkës. Okay. Transplantin e kam bën 2013. Mhm. Domthon fikst mas 9 vite transplantit të veshkës, unë kam gjit. Wow. Majën më të lartë në Evropë. Po, prapë ke ndodhur domthon. Mund gjit. Po, më më të lartë në Evropën perëndimore. Po me atë ndimin e qendrimit, domthonë edhe qysh në ditët e para kur ka thonë që ki me orë, më kanë thonë jo, po ka thonë ki me orë, thonë dy herë kom kop. Zmat në mi edhe tretën me kop. Wow. Kështu që ka qenë një për mua. Çdo masë tutje, më thon gjithçysh me orë, më insistu, më ndodh diçka. Për shë entuziazmin e dikush që do e mos, domthonë tip sportiv, do e mos dormi ngjit. Unë e kom pa për shumë interesimin e besnikut edhe i kom thonë, okej, okay, ti muesh me arë, mirë po, muesh me arë vetëm atëherë kur konsultuash me mjekët profesionist, okay. Të cilët të lejojnë edhe e thojnë që është që që kanë regull të imon gjitë. Po. Është ja, konsultuaj, i kanë thonë që po, okej, okay, edhe... Ta mjekët okej, okay, a? Po, po, me konsultuaj. Qka du është me pas kujtë është nëse i me transplant të veshkës, po, do nëse i ke vesh një veshka, po? Do, me konsultën e mjekëve, vetëm punat e oksigjeni. Në po. Fakt që pyte dhe maherët, dikon 60 metra para se me shkuën në moje, po? Aty e kom pas që diçka po mjeglohet te sytë. Ah, okay. Faktikisht që edhe për fat e kom pas edhe qendrimi mrapa, edhe Arben Recepin e FSK-s që përshëndes që gjendet ke studio, për përshëndes për zemërsisht se për mua ka qenë një heroj për mua. Po. Po aty qendrimi ka reaguar edhe se 1 litër oksigjen e kom pas në çantë, qysh ditën e parë ma ka dhuruar, okay. Ka thonë merre këto moje, po mos ta di kërkush se në fakt, të thonë që ke mujtë me përdojnë me bon, panikë. Mështë me panikë ma shumë dikur, mështë me bon panikën. Okay. Edhe në atë moment më ka thonë e ki atë gjelë vërten. I kom thonë po, thonë zere, edhe atë e ka hopë qëndrimi, e ka thonë merë tri frimarje, i kom morë, edhe gjithë shka ka qenë për mua okej. Okay. Okay. A keni atje zakonisht matë të oksigjeni, kësi që i qesin ngesht po, me këshur që është oksigjeni në gjak? Po, i kemë gjitha ato, mirë po, zakonisht nuk i përdorëm, ose nuk i bojmë që të zakonshme. Pasi që stresovet njëri, që e kom pak oksigjenin më të ulët dhe më të lartë, më kupton? Aklimatizimi është ai që e normalizon organizmin e njëri, më kupton? Organizmi është shumë adaptiv. Adaptiv. Do të thonë, qitë është nalt, na i thojë na duhet me rrej trupin për shembull, që ti jetë u ngjit nalt dhe nuk jetë u zhry poshtë, por kemi vazhduar me u ngjit lart. Domthon, shkencëtarisht, shkencëtarisht në momentin që ngjitet një njeri në lartësi mbi detare 3000 metra, truni i njeri ohet, edema e trurit dhe edema e mushnive ajen. Dhe truri i njerit kthehen në moshën e 1-6 vjeçare. Okay. Bëhet nervoz më shpejt, s'ka qef me komuniku shumë me ta, okay. Mbarë ki kripi simptoma të qëtë ndodhen, faqë janë isme kajt, dikur janë isme kesh, këtë mbarë prej reagime. Në këtë grupe, në që këtë fundit, se këna kesh, okay. I nga përgadit më bërë në vëz, e këna përfundu të kesh. Okay. Besnik, a ma letë me dollë në televizion, a në se si majrë e kalzove që s'ke dollë Top Channel? prej emocionëve. Më që mirë, sot e kësha kopë një muje se morë me televizion. A po, asë se morë, a në mirë takëshirë. Puna e oksigjeni dhe dhe të truni, pak të truni, jam e të osën sa. A e takëshirëm që shpja dollim pra në emisionin tonë, nas po as jo, ja filloj me njerë me rundin, kush o kush, apo kuesh o kuesh. Erëm të kush o kush. Ha, ha, të Berati për të mu lidhë. Për çka për të një mu lidhë? Kush për fitan? Berati, mos e këna me hu banë. Se unë e tashe kam trunin e oksigjit. Unë e kam të trunin e trosh. Unë si pa ku pjetë, mas emision. Unë si pa ku pjetë. Okej, vesh pjetë. Pëllurim vesh pjetë. Kush për dalë për juve në kush o kush? Se unë. Ha, dhe Elvirë. Ha, dhe Mansore. Që këtu vendosëm, feu ka qëndrimi edhe i ki 10 personaje për 60 sekunda mi a spjegu qëndrimit, pa e përmend emrin, bi emrin, qysh dush spjegoj emrin. Ka njëherë mund është me spjegu dikon që e kena përmend një dit, ose qysh dush që ta mërmendja ty. Koa prej 60 sekunda është ja fillon me njëherë. Tani. Hajde. Ta është për momentin vetë një më të
shpinën tunde. Okej, është një këngëtore e Shqipnisë, ka shku në Amerikë me jetu, edhe ka pas dolë me një farë fustani krejt pëthuaj... Petazare? Ha? Petazare? Jo, jo, me fustan krejt zhveshën pëthuaj, se me pak mbulesa në vendet caktume. Ah, kjo në Eurovision që konë? Jo, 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 është e, ma old style, po më nëj stilit vjetër këngëtore, gjenonë më mbat vjetër. Simona Belushi duket, çfarë është më ta shpjegoj? Jo, jo, jo. Vazhdon tjetër. Vazhdon tjetër, vazhdon tjetër. Hajde, kjo. Okej, prezantuesja Big Brother. O Arbona. E kjo. Pe pranoj këto, Arbona. Arbona. Ai apo do të shpjegoj në shumë tjetër? Ai që ai presidenti që ka boostin. Tu prezantone? Po, e saktë. Hajde. Një personazh politik i që ka qëndruar shumë në burg. Gjukë një zëkutet tja. Hade, hade 5 sekunda e keni se janë një pak është ata vlëzret që janë shumë... Një... Ziju. Po më duhet një piti. Ju, së është. Së është shumë sigur, tjetër. Mirë, u kry koha. Përfundaj koha. Nikola Tesla. Ku kishë në një frosh, ja sami frosh. Ku? Zëshë të nëzijun. Ok, Bleona Qereti ke e para. Bleona Qereti ju upi shumë ku. Ju ka upi diku nja 30 sekunda Bleona Qereti. Arbona Osmoni, Bill Clinton, Adem Democi, edhe në fund ke Nikola Tesla që jënë të ju shty. Kroacia dhe Serbia, a është Kroat, a është Sërb. Edhe jënë të ju shty, bile Kroacia e ka vendosë në Europë. Jo, tash dush mu vendosë këtu. Qëndrim, qështu. Besnik, që shtu këthe u ka berati. E lojën e pave që është luët koha pe 60 sekundave e fillon me njëherë. Hajde! Që shë kena prejohën Albania, ashtë të një pej kontorve. Kallion. Hajde, kallion e? O, ma vërë dhe. Kë? Nuk për një. Së për një? Okej, hajde, kallion dhe këta. Kë? Po, njëri prej që ka bërë në shkrimtar, që ka shku në një poet? Po, që ka konë një poet shumë i njërë, shumë i njërë i kërë. Tjetër? Sani Kroç. Një tjetër? Mi gjeni, e sakt. Hajde. Kë? Një futbaler nga Moshtria, që e ki ofër ti, që po banë edhe bujnë për këtë botër, tani, ka lunë edhe për prestacionin e Kosovës. Berisha? Jo. Jo. Ka lutë edhe në Premier League? Kallë. Kallë, e? Kjo? A pe kalon edhe këto? Edhe këto në kaluë, se më sta pojnë. Hajde, kë? Njo, tani që po një luft. Ku? Do me dhe thonë në Ukrajin. Në Ukrajin? Po. I një uftë është? I një uftë është kryetari i Ukrajinës. Kryeministri Ukrajinës. Zelinski. Zelinski, pja u luë dhe qëto? Dytë qëllume, mund është mullë, ku ha kalon? Kja, dytë qëllume. Kje bua të rajpa i këllë Jackson, po? Po, kjo. A kënë gjerë Jackson nga jo? Jo, jo, s'ke. Po, pra Winfrey. Po, ku? Po, në që dhe Alban Skender, aj, ma mirë të kështë edhe në këngëtari, Shqipnis, i një uftë. Po, shone, dhe shqipnë. Po, shke një qënë gjote? Elon Musk e dëmë thënë që ka bo Tesla, Teslan edhe asi Migeni në qëllut, Milot Rashica ke lejtari, dhe Oprah Winfrey, edhe Zelenski, 6-4, jeni me rezultat për ekipin po... Për momentin, malësor të ekipit po jënë në FRC. Fore e në 2 pika. Fore 2 pika, okej, ta shkojmë në rundin e dytë, as po, as jo. As po, as jo, e qëtash ja filloj me Elvirën. Elvira. Tha që është ekonomiste. Kështu që, pëthojmë, s'ka drejt me thonë pare. Okej. Pare. Edhe ashtu s'ka. S'ka drejt me thonë pare. Ekonomiste s'ki pare, a qërë, qyshmëre. Unë i kom të tjerve, unë i mirëve pare të tjerve. Mirë shumë. E, s'ki drejt me thonë as po, as jo, as aha, as ha, as pff, as në cëk, as krejt ato tjera që janë sinonimet po jo, pozitiv mund është me thonë, se në pyte ma herët para emisionet. Po hoj. Po hoj mund është me thonë. Po hoj mund është me thonë. E mohoj. Edhe mundeni me thonë po si por, kure ka kuptimin e por. Po pe kuptoj. Po shkova ose po kuptoj. Mund është, aja nuk është po. As pare. Koha për 90 sekundave ja fillon me njëherë. Elvir, aje gati? Jemi. Jeni, pse aje vetë dyta? Bashkë me qëndrimin. Bashkë me qëndrimin, okej. Po, vishë që tash je vështit të e lujtë lojnë, apë den? Oshte vërtet. A oshte vërtet? Pozitiv kolegë. Okej. A kolegjen, a?
jemi. Okej, mirë shumë. A çka ke në më fjalë andalume se harova? Money. Money anglisht. Okej, mirë shumë. Po duket që e paske lujt më herët se loja, ke lujt ndaherë? Kur asnjëherë. Kur asnjëherë. Është ekonomia mirët veç me para edhe me nëjësën tjetër? Edhe me gjonat të tjera. Me qka mirët ekonomia? Studion, më shumë shtim e folë shumë fjallë. Qka studion? Që po tut nga po ka bëjt diqka, pëzom fjallët e ndaluara. Fjallën... O shkencë shëshruve. Fjallën shkencë, a e ki fjallën ndalume? Jo se kam. Ta jo. O, se kam. 36 sekunda i mbetën, tha jo, tha jo, Elvira. E, tash, Besniku Keshi me Elvirën, ta këqyrim qysh për kalon kë, qysh për kalon. Kjo 33.97. Kjo në marë shumë procedru, përsa? Kjo që ndru, kogja mirë, të më thonë dikun ja 55 sekunda kështë ndru. 55 sekunda kështë ndru, edhe 35-36 të kanë mbetë. Besnik, ti s'ki drejt me thonë... S'ki drejt me thonë... Bjeshk. Bjeshk. Jo pjeshk, po bjeshk. Bjeshk. Pjeshk po. A e gati? Gjithë. Se aty ja ka nisë me 8 sekundat, për që ta shikëthejmë prapë për i fillimit, regjia në i këthen, sekundat prej 90 sekundave. Koha prej 90 sekundave ja fillon many herë. Hajde. Besnik, a e mirë? Shumë mirë. Apo lodhësh? Korë. Kur së lodhësh, a? Kur se di shka lodhja. Heqa? As një herë. As dy herë? Heq, korë. Kur, kur, okej. A e mojtë në mend fjallin në dalume? E mojtë në mend. Cila ke? Ke mund. Mund? A i dhojnë mund bjeshkës, apo? Qashtë të diqka. Në qëfar gjuhë? Gjuhë angleze. Në gjuhë angleze, edhe franqeze më duket? Franqeze, gjermone, gjithë. A ke qëta shkë i raport që ke qenë në Francë? Për i raport kam shku. Apo, qështë të dokë Franca? Shumë njërë. A të pëlqej? Shumë. A ka bjeshtë maja atje? Ka. Në të Alpët, a? Ka. Okej, okay. A janë matë në altës Alpët shqiptare? Janë. Matë në altës Alpët shqiptare? Matë në altës Alpët, Alpët shqiptare janë. A po, a? Janë, janë, po. Njëjtën sekund, njëjtën sekund që ra Elvira. Ke solidar, ke solidar, Besniku, edhe... Qam që zonë në kesh e vish. Edhe kush kesh, kush kesh, e vish, e vish, e qëndrimi. Ta, po edhe une, une në vërdet e posh, që edhe për Elvirën, në vërdet, po ma shumë për Besniku Minova, që për krynë dhe thashe, e kom zjedh fjallën shumë të letë, që s'ka nevoj me përmend bjesht, se ka sinonime tjera, po qëndrimit tash, qëndrimit, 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 s'ka drejt me thonë, maje, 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 apo majat, maje, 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 as po, as jo, as në cok, as maje, koa prej 90 sekundave qëndrim, ja fillon me njëherë. Qëndrim, qysh për qëndran? Perfekt. Perfekt. A vdo këtë loja e vështirë, as po, as jo? Nuk do këtë loja e vështirë. Mune shë edhe mos me folë, heqa, e den? Ka mos që edhe mos me folë, mirë për flasë. Ki qef me folë, a? Kom qef. Okej, okay. A folë edhe gjatë në gjitjeve? Flasin. Flisni, a e mojtë në mend fjallën ndalume? E mbojtë në mend. Moja e majnë alë që jenë gjitë? Coko majnë alë që jenë gjitë, është Kilimanjaro 5895 meta gërsi bitetare. A më do këtë që kene me bo Kilimanjaro në prapë? Do të bojmë. A ka borë në Kilimanjaro? Ka, pjesën e fundit. Ka kolnaja. Mirë pa nuk shkelim shumë në atë pjesë. Kilimanjaro është në Amerikë t'jugut, apo? Nuk është, është në Tanzani. Tanzania është në Antarktik? Tanzania është në Afrikë. Në Afrikë? Okej. A që aty ofër Kenisa është? Ofër Kenisa. Ofër Kenisa. A të pëlqenë ma shumë Kenia a Tanzania? Më pëlqenë Tanzania ma shumë. Pse? Ka shumë atrakcione më të mira. Qfare? Dëmonë safari, në gjitja ma e, dëmonë moja ma e nalë, 17 majet më të mira. Për pak! A do fjollë ma shumë i një botë? Sa është për krymë? Ka qëndru ma shumë, ka qëndru ma shumë, ka qëndru 70 sekunda, 70 sekunda. 7 maj! Ero, ero, qëndrimi, ero për i majës. Ero për i majës. Sa është për krymë, ma, po? Që, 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 për pak, për pak.
Edhe mu vëta, kja një si bërë thashë, qëndrimi shumë i fort, shumë ka qëndrëm. Qka mi gjithë, na i fjallë beratit, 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 beratit. Beratin pevesim për berat, s'ki drejt me thonë berat. Berati s'ka drejt me thonë berat. Hajde. Kuapi 90 sekundave, berat ja fillon më njëherë. A i majte në mend regullat? I majte. Ok, ku i majte? Kuk. Në kuk, ok. Në men, apo? Men. Mirë, a e kone e në berat? Jam kone. A t'ka përqy? Shem. Shumë është i bukur, a? Shumë është i bukur. A ki menu në e në vendru e emrin? Nuk me ndaj. Në gati, thaj ju. Ok, mirë. Nëse kështë ndru e emrin, qëfar e emri tjetër kështë e pas që me pas? S'ku me ndu për. S'ki me berat pëlqen, do më thonë? Pëlqen. A ka shumë berata? Ka. E mbi emrin që ki? Regjepaj. Regjepaj. A njena i berat Regjepaj tjetër? Nuk një. Do më thonë, vështë te paske berat Regjepaj? Vështë në e kam. Vështë te? Ok, mirë shumë. E sa herë ke qenë berat? Tri herë. Tri herë. Qa t'ka përqy ma shumë ti për berat? Gjithë shka qyteti. Qyteti ka ato shpijat e vjetra shumë t'bukra, a? Shumë t'bukra. Shumë, shumë, shumë. A t'pëlqen a i qytet tjetër i Shqipnis? Shqipria komplet në pëlqen. Ok, kërë. Për shkëta e kam e dhe emri. Për shkëta e kem se ti e ki zgjidhe emri na? Ma kanë zgjidhe emri në. A po? Ma kanë zgjidhe. Ta kanë zgjidhe. Kushe ka zgjidhe emri? Ogja, nëse nuk a bëj. Ok, Ogja e ka propozu dhe t'kanë thonë po? E ka propozu dhe ka vendus, më dobro. Qështu ka qenë. Aha, a e mon men? Nuk e mojt me, se s'kom qeni lindu, s'kom qeni... Të përdo s'kom... S'kom me dosu në përame. A e të përdo! A e të kale berati! E mojt shamen dhe shtë da. A e të kale berati, s'ta as po as jo, as berat edhe tash ekipi ju del në e përsi. 14-6, ishte 6-4, tash është 14-6, pra. Temperatura, kështë të thonë. Rezultati mes dy ekipeve. Loja është shumë e zëqme. Loja është shumë e vështira. Po për se ke vështë e emri. Po dhe është ma atraktivi edhe për shikus. Këtë kanë qef me lytë edhe me lytë ma pak, po me po ma shumë. E tash kalojmë në rundin e të retë. Shkojmë të gjeje fjallën. Të gjeje fjallën njerë ishte 6-4 për ekipin po, tash 14-6 për ekipin jo. E tash shkojmë me... Kush për tëlpi juve? Në gjeje fjallën. Hajde qëndrim i ki 10 fjallë për 60 sekunda njejci, vesh pak ma mra pa shkan. Po. Qatu edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Edhe tash ja fillojnë 10 fjallë për 60 sekunda, pra për 1 minut me njëherë. Jo bjeshk. Po, nërbjesh një qka. Nërbjesh. Shpel? Jo, një qka shpel, po ku është shpela? Spikoj. Shpela, poshtë. Në në toka. Spikoj pak ma ndryshë në i kaci jemi, sa na. Po, dhe në qose qeni me kaci, qa qeni? Grope, sakë, qa ashtu. Hajde. Shkoj me tjetërën, regjia. Hajde. Jo, pika. Presje. E saktë. Hajde. Jo motore. Bicikleta. Ujde, bravo. E aparatit që bën dritë. Fotografisti. Jo, aparat dritë, aparatit. Glici. Glici e sakt, bravo. Që shkrujna me kompjuter, që dërgojna dikujt, i dërgojmë diçka për me. E-mail. E-mail e sakt. Jo molla, po. Do. E sakt, bravo. Jo veri ju. Jugu e sakt. E ljopën, të brejnë hajnë. Mishje sakt, e mund është mund tash, u kry koha. U kry koha. A ke mira kesh. Shumë mirë, keni qenë 2, 4, 6, 8 qëllume. Veç, grupën. 8 qëllume. Aja për i stres dhe ka bova, zdisha që përthom kërpën. 8 qëllume, herët 2 i bjerë 16 pik, veç për qëti rundi i keni 16 pik, dhe më thonë tash jeni 22 pik, 22 pik i keni. Tash dolin këta në përsi, 22 me 14. Durni mi qëllu 4 gjithqysh për mu barazu. Kush për delë?
Angora derse. Hale. Shumë mirë. Ju kemi kalu pushimet tek. Gropa presja bicikleta, blici, emaili, dorda, jugu edhe mishi. Te grupa metet pak si gat, veç kacin. Ta kishe përdor kacin më herët se ku i miron mend prej shpellës grupa. Unë qysh vengloti, ava. Hajde, ti mundesh, përgjigju, sa ma shumë sende, përgjigju, se edhe me gabu nuk t'hekën pik. Vesh, qka ta mërmendja, mos n'guro. Besnik. Hajde, Berat, koha prej 60 sekundave, ja fillon, meni herë. Kreveti. Shtroti. E sak, bravo. Uji. E kondër dhe ujit. Ose zjarë fiksat? Oksid. Ku shkojnë zjarë fiksat? Me shorin. Gjesak, bravo! Piskoma. Piskoma... Dre e fjallin, se se shumë qëta. Je. Që përdo minimu e dvira? Qysh bërtosën në në malë. E bërtet një? E bërtet një... Ndryshet që dojmë hajde, kalohet një këta. E detit. Volk. Ndryshe? Ndryshe. Qyetojnë valet? Synonimi i valet. Që Elvira përlumë përlumë. Po vjen një... Një dollë. E sakt! Bravo! Hajde! Ofër Prishtinës, pikoj tjeti. Prizoj! Prizoj! E sakt! Hajde! Burri! Gruja! E sakt! Bravo! Mune shmullë! U kry koha! Apëtoni mja pranu britmen. Se ta bërtima... Po, që po? Bërtoni mi apranu, pëshe sa mirë Elvira për ju ndimona. Po, po nalë në sportisa. Ani ta Elvira që s'ka para, pëshe që po ka qëpë mi apaku pijet. Ja. Me këse upi, pasi u njëtën me pijet. E unë e di që shumë njërë paku. Qasht qëllume, ky rund u kry 16 me 12, dëmë thonë ky rund. Po, tash keni dalë në përsi se me 12 pik i keni 26. 26 me 22. Është për ekipin ju. Dhe më thënë, ju kanë afru 4 pik, po bëhet interesant se 6 i qëllum. Pra, Shtroti, Zjari, Britma, Dolga, Ferizaj, Gruja. E nuk dulem të fjallë tjera, smritëm edhe 4 tjera që i patëm. Korupcionin, motorin, plumbin edhe supën e kemi pasë, po smritëm të ato. E tash, mbrim. Supa ajo që kena pi shumë atje. Moje, Mbjeshk, a po atë ko përbaja supa. Shumë e kena pi qatë shumë nga ka po. Qa supa pini i mbjeshk, kënë gjitëni? Po mnej, atje në për atë dy shpik, mbjeshkatore kanë shumë një supë. Edhe një farë loj djoti, po i bërshim e ferime ndryshme. Po, supullës, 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 supullës. Gjas me të orë një supa. Fajt, ka përja mërë ujin. E u largua këtë kjede djota. Se katër dhe më baja. Unë e këna bo baja. Një djatë, dhe më thonë 5 dit e këna hongër. Po, shkash... Tërtero, po një litër e gjysë uj. Një dorkë. Për kem zbrit poshtë qytet, i bletit 6 shishe një shok i one, thonë një milioner, sash. Me tërtero, i bletit 6 shishe. I kom do foto që këna dole aty të ato dhumat e përbashkëta si restoranësi këtë qabudi. Dhumat ku hajshë në bukë. Edhe jena, si me thonë, një 5-60 me një tavolin, edhe këti kena shishët për po. Ty rruhi, bashk. Ma i vlefshëm ujë se bitcoini. Mirë, hajde tash dalim të rundi i ardhshëm numrat. Erdhëm të rundin numrat që për përgjigje ka numër. Pja filloj me juve se numrat zakonisht të filloj me ekipin që është në e përsi. E pytja për juve është për Mont Blanc. Hajde ta këshyrim, ju ma e plini përgjigje, pasta edhe ju ma e plini përgjigje, kush është ma ofër i fiton 10 pik. A më në më konsultu? Gjithësësi, konsultoni, këtu zakonisht këto përgjigje nuk i dim sakt, po që ajo merë mendja. Për Mont Blanc veç dhije që kena njeri profesional për porat. Okej, qësa vjetë, qësa ku, është kry, është realizu në gjitja e parë në Mont Blanc. 233 vjetë. 233 vjetë. Pa, dusha me ditë sa? 233 vjetë. 233 vjetë, pejsozi pëthuni. Da. Okej, hajde, 233 pëthët ekipi ju. Qka pëthush ti? Mundën edhe me mujë edhe me ditë? Nëse dhe një më afru? Po. Ta që ka posë, do mënë. A mëna me thonë, në me? Jo, tash, ju bashkë konsultoni me apri një përgjigje. A e një cikur që me mani 233? Shë me sakë, shë me sakë, se e kom lëzun. Apo? Po. Okej. Do të na? Që me fitu?
Data? Po. Hajtë cëla data është? Me 8 gusht. Po, me 8 gusht. Fiks 5 dit, para se nga më mërëmi, akon 233 vjetori i Mont Blancut. Okej, a e sigurt? Edhe e mërë të tonë, ku që kanë gjithi po. Emrat po, emrat i kom edhe këtu, është Jacques Balmont edhe doktor Pakar i Chamonix, e ka marrë një doktor me veti. Po. Edhe se sa vjet? Çata e kena pas emrin e dhomës. Po, veç e kena bisedu këto amara që kena gjitë nalë, është po një e njëjtë, ato mon në gjitje, edhe prej këtyre me dy personave që i përmenëm, do mon me kam pa nga qyteti Chamonix atë majën, e kam pa, ju ka duhet mjaft atraktive majën Mont Blancit, shë që bashkë kam marrë atë dhe doktorën dhe kam fillu e kam pa në gjitjen. Që sa vjetë? Qysh para vitit, do në ka vjetë 200 Po ta që ka po 233, 234, aty janë, 234. Ti po dhush 234. Hajde ta këshyrim kush është ma afër. Në që ka po jashtë në rrë, është në korrekt. Ha? Është në korrekt. Jo, për datë mire pa 8 gusht, tha. 8 gusht është data, po... Kina u ba, ne? Pak e ki ka vu për vjetë, mos e ki ledzu në i shkrim që i ka ndodhë para do vjetëve, edhe e sopin në shtase për 3 vjetë. 236. Do më thonë, 234 ju e një ma ofër dhe i fitoni 10 pikse. Ka qenë gjitja në vitin 1786. Ky person e ka marrë një mjek prej Chamonix edhe në gjitë me 8 gusht. Do më thonë që bashkë ofër për vjetorit, kërë një gjitë ju me 3 gusht, ka qenë ofër për vjetorit të 236 në gjitë i së parë. Do më thonë, qaqë vonë, qaqë fështirë është më gjitë Mont Blanc, që aty ka njëtu njerës që zdi sa shekuj, po prapë se prapë kjo ka ndodhë vetëm që 2 shekuj, pra 236 vjet e një muj, pra ka ndodhë në gjitja e parë. Okej, mirë po më pëlqenë qështë që përshka një herë knej. Okej, do më thoni kemi 32 pik me 26 momentalisht, jeni 6 pik e përsi, ishit 4 pik e përsi, tash jeni 6 pik e përsi. E tash një pytje, mundin më përgjish me muj edhe me dit, me këshur kush është ma ofër, okej? Hajde! Pytja, qëtë pytja se kemi pas kër, e kemi bo pak ma me kesh kishe. Sovjet i ka keka, unë dhe më thonë. Ju përgjigjen e njërta, shë pytja për juve. Keka i ka dikun në rrëth 40... Po. I ka 42. 42, pëllët ekipi... Po. Hajde. Unë i kisha dhënë 38. Te, apo vendos një për të ziti. 42. 42, hajde. Masë janë që lej për... Na tujna 41 dhe fitujna. Do në thonë 41 po tujna. Apo? Po. Okej, 41 pëllët ekipi ju. A ti pse e bënëm këtë pytje? Se vitin e lindje se kam majicë. Kështu që onë? Kërë e generot në mërë. Se kam vitin e lindje se do të shkru. E të përse ta e bënëm e pytje, nërveç me këshyra këni pa që ka përshkru në majicë. Masi pëthot best of 1978. A ju sigur? 1978. A ju sigur të përbërë. Se ma e me nësone kërë kom lindë, po me një shtë një masë. 1978, po në këtë herë fitum prapë. Kjo është me tardosht, ma shumë, edhe sa vërinë sanë që nështë... Ata, rrush, unë e kështë të thonë 38 vjetë i kiti. Ti kje të thonë 38, të përshë. 44 vjetë, pra, e këgja disa muaj. Kur i kimu, se kjo është meni generalës? Ministri Masë. Unë e dhe një shtatorë. Meni shtatorë, do më thonë, unë në këkna një 6 muaj maj vjetër. Shtu përka të zemë e di? Maj vjetër. Se ti, kështu? 38, alja. Me rëndësi është që tash ekipi Po, i fiton edhe 10 pikë edhe i bon 42 minus 6, po keni ende shansa mu këthy se e kemi ende rrundë. Ja, në më dërzu se kemi ende. E, ta që kemi rrundin. Rrundi pas. Pantomim, apo shhh. Erdhëm te shhh. Pantomima, kush për del për juve? Hajde që ndrim me i spiku 3 fjallë. Dishabon si sunë në pedi që to.
Haide që ndrem. Për shamën që se është Haide, pëmën të formoj pëmën. Po, dhe unë vishë ku me thonë pëmën. Po, ti ki me thonë fjallën. Qëfa të dush fjallën? Shka pak ma mrapa. Okay. Qëndrimi ka mi spiku fjallët, pa fol hesh. Vetëm në fjallë që mund është me thonë është kaloje, nëse do këtë që okay. Mund është me që du. Ashtë në sekunda po jo? Me sekunda, 90 okay. Sekunda për 3 fjallë. Dhe më dhoni ki 30 sekunda mesatarisht për fjallë. Koha për 90 sekundave, ja fillon me njëherë. Hajde, shkoj. Drita, kamera, garderoba, mu vesh. Kaloje. Fjole, borgje këna. A me kalua? Hadhe kaloje. Hadhe kaloje. Klima e nëzirë. Klima. Jo, mas falë, se mundim një këtë brapë qësë e fjole. Okej, hadhe. Spikoj e këto. Kucat, ato feroja ta. Kramponat. Jo, përveç të i kjallë tjera. Jo, më s'fallë, më s'fallë. Ski të rejtë me folë. Kputa, asë jo më s'fallë, një më s'ndi pani. Krampona, qizme. Jo, s'pe ti. Provo, provo. Sandole. Papuqe. E sakë, hajde shkëm fjallën tjetër. Më s'fallë. Me vozit. Hajte dhe pak. Po. Me ndreq. Me ndreq qka? Mjeshtri. Më s'kojnë. Hes më s'kojnë. Mjeshtri. Jo s'pe ti. E kua. Kaloj. Mekaniko! Ajde të mjeshtë, po të duhet me pranu që ta. Ja, ja, ja. Mjeshtë, jo. Po mjeshtë mekanik. Jo, mjeshtë mekaniko. Nuk pranohet sinonimi. 5 piki keni prej këti rundi, pra janë 47 piki ka dash ekipi. Papuqet, kvoca, papuqet, dhe. Papuqet, papuqet, po. Të provesh edhe ti pak me jetë si me papuqe. Edhe në ndodhi që me përmendë klimën, edhe ju mëse përmendin në më dhëmë fjallë, se mundinim ju këthy prapë, se nëse ju duke një fjallë e vështire ka përcen. Po nëse e ka një sinonim, një fjallë që e përmend, veç ja bën kështu. Dhe më thonë mire ki, tjetër filloj fjallë. Kush për delë? Unë për delë. Hajde. Veç një kritika. Hajde. A e gati? Koa për 90 sekundave dhe 3 fjallë t'ja fillojnë me njëherë. Ski drejt me folë, heq. Ilberi. Ha, bravo. Ilberi në qëllojnë me njëherë. Kavalli, fylli, fylli, saksafoni. Ua. Kaloje. Hade, kaloje. Nuk është shumë e vështirë, po. Se dhe kaloje. Po e këthejmë, pra pasaj fjale. Kerri, bicikla, motori, aeroplani, treni. Bravo! Treni, këthejmë fjales që e kalumë. Ledzaj e mirë. Më se përmend me gojë, po... Hajde, të dzeje mirë. Kerri, Svirena, ose... Buria. Buria, e sak, mirë, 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 qëllove mund është mundi, qëllove po ka nuk koha. Êshtë pra Buria, kjo është dalimi Boris me Buri. Buria është kjo që e ta dhe Svireni. 15 pik. Jeni afrus tash, a? 15 pik i keni, 15 me 5 në këtë rund se qëllun edhe se më hupën fjallë. Okej, qëllun Ilberin shumë shpejt, trenin, ja për kemë nartë, aeroplani ma posh, trenin shumë mirë edhe Buria, se Buria njerë menoj që është fjallë për Buri, po të një ronë mendë që është Buria. 41 pik i keni tash, ju i keni 47, 6 pik e përsi, wow, po pëlqen, po pëlqen, gora, shumë pik po bëni, po edhe po afroni gjithmonë se pekaloni një një tjetërin. E tash dalim në rundin e radhës, në rundin ku mundenimi dyfishu pikt, kush e qilon këto, e fiton, e fiton, tash kujmë te mozaiku. Te mozaiku pra del një pamje që nuk shijet mirë qka është, për e shkojmë të e qartësu. Kush e qilan, i dyfishon pikt. A e një gati? Ova. Kështë një pak në gjyrat, në qka për ja u qënë malin, ka të baj me diqka që po ndodhë që tash momentalisht.
Po, që to fështirë, me të parën o fështirë me qëllu. Po e qartësojmë prapë. A keni ne? Çka? Mos është flamuri i Ukrainës. Nuk është flamuri i Ukrainës, se kish pas edhe verë. Është është dëlluri, alo. Vish një sekund, një pyetje, është personazh, a mundet më kon çka do shoh? Nuk i përgjigj na këtë. Si përgjigj na hiç. Hale, veç e çatsu. Jo, po më nën përgjithësi, herave të tjera. Gjithë çka mundet më qen, objekt, personazh. Okej, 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 okej. E kuptova. Flash? Nuk është flash. Global. Po më duket as me dytën e keni vështirë me qellu. Shikus dashtën, apo mundeni me qëllu jo? Qysh për ju do këtë? Qjeli? Nuk është qjel. Hajde e qartësojmë edhe pak! Ha! Një mshel një pak syt, mundeni me vrejt, tash mundeni mi po pak në gjyrat, formën. Jo. Hajde shkojmë. Edhe pak e qartësojmë. Kriptovalutat? Jo, nuk o kriptovalutat. Qa po e mërmendja? Bashku gjithë po më mërmendja. Heqa? Heqa? Wow, okej. Okay. Si janë ngërshon? Peshk po ndohet. Nuk është peshk. Nësa mal? Nuk është mal. Pak si flamuri Gjamaikës që të përndodhë. Jo, është një objekt, po mundeni me përmend edhe në përgjithësi që atë ku përdore taj objekt. Ka është flamur? Jo, së është flamur. Hajde, a qartësojmë edhe pak. Ha! Pist? Jo. Pist? Pist. Jo. Si pist e automobilizm. Jo. Tavolin? Jo. A është shqen? Kjo... U shqen? Kjo objekt i qatë në nërës... Jo, së është objekt. Së është në tërtes. Më dëkse, a, se më dëkse da më bjekt. Së është në tërtes. A është shqen? Sanë ma i vogël, nuk është shqen. Tenis? Tenis, e sakte, reketi tenisit, se që tash është të ndodhë US Open. US Open. Është të ndodhë US Open, Serena Williams ishte turnamenti i fundit i Serena Williams që Roma herët ka hup, po tash të shtundën është finalja e grave, kurse të djelen është finalja e burave, pra në singles, në US Open në New York. Pra, kjo është mozaiku e qëllun, ishin disa vantaj, i bënë në 82 pipa. E që tash kërë marim vesh ka i pret, këta tash mas i fitun, në diqka në finale, e kanë një sfit në finale, e nështë ta s'kanë me pas shumë qërë, që kanë me në sfit e fundit. Keni fitu. Si ekip keni fitu? Ekip përbohë njerë në sfit dhe. Zbesej që kanë kësiu mas fitus. Oke, mirë, mas i tharë, po ki emocion në televizion. Ja, unë e thashe shkojnë në kudush, mojë e vërë televizion në smedona. Po kjo tash nga të folë për një svit televizion. Televizion, bash. A su të shprut shumë, a? Jo, ja, mirë, shumë për mund cili. Qysh këcyn me njerë, po më doke që jë ndëshpru. Jo, jo, vala, ja, të shtë të spina. Ja, ja, po duke të përshinë që nuk keni dëshpru se... Në fillem, thamë, s'kom me ditë kur gjonë. Vërdet keni ditë shumë, se keni bosh shumë pikë. Dy ekipet keni bosh shumë pikë, edhe që ka në ka ndodhë, që tash, që s'na ka ndodhë ma erët, është që e pamë dhe vetë që i ndimojshë një tjetërit. Edhe këta e një mund të klimatizimi, klima, edhe Elvira e një mëj këtë gjeje fjallën. Me dollë prapë të më blonë, 28 vetë, si cilë e ka posë, ka një energji që ne ka dhëmë një një tjetëri. E kështu që qëta jena në qëtë energji i këni pojtë edhe këtu. Edhe sot arditin atë mirë shumë. Buna, fillim kemi thonë që kemë qef mund gjitë për vetën, të pëthonë fillimisht, po qefi ka më kohë shumë ma i manë nëse kemi më mëri këtë i këtë që ka ndohë. Pun ekipore, pun ekipore. Nuk o më mirë se sa Martinista. Në, po të kërë dolim pikope, atjes të dolim fund të emisionit tonë të finalja, meniherë për ekipin ju. Zakur ishte kena kupa me kapak, kupa pa kapak, e shastesin se shastesin, dytë, po njerë njoni njerë tjetëri, kush e thot ma shumë,
do të thonë se zakonisht nuk mri me thon 10 herë, se janë fjalë të vështira, kush e thot më shumë e fiton quizin. Se ta thash kanë njerëz më mirë me ta dashur se me ditë se këto është me ta dashur. E tash e kemi menuar një fjalë tjetër, e kemi krijuar vetë një fjalë me alpinizëm, apin, aspin, albin, alpinisti, aspirin. Me thon 10 herë. Apin, aspin, albin, alpinisti, aspirin. S'është fjala për Albin Kutin, po veç që fjala si Albin Alpin. Albin Alpin. Okej, a jeni gati, kush për do me provu i pari? Alone për provoj. Hajde, Besnik, provoje me thonë 10 herë. Apin, aspin, albin, alpinist, aspiren. Apin, aspin, albin, alpinist, aspiren. Apin, alpinisti. Apin, alpin, aspin, alpinisti, aspiren. Okej, mirë, dy herë gjysë, se thaj. Se thaj, apin, aspin, alpin. Dëm dhënë ke albin. Hajde, ta shta këshyrim që apë bënë Berati. Hajde, Berat. Apin, aspin, albin, alpinisti, aspirin. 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 Apin, aspin, albin, aspirinisti. E shto. Okej, që do të më thonë dikur rrët 6 herë, tha. Mirë, pra, fitu se kemi Beratin të kvizit të sëtëm, po në vërtet krejt ishim fitu se kenë shumë mësafirët mirë, atmosfera ke shumë e mirë dhe lujshin veç për më knaqë, si një ekip komplet. Na dojnë në bashkë. Që thojnë, kur përlohan do veta, që thojnë, hani bashk, ju po hajshit bashk. Në vërdet, ju po pishit supa bashk. Unë e kam supa, kek fillim që në energjinë pozitive të gjithë. Lacin bidetore, dhe më thonë bi 3800, nga kam po që keni ka mundësi mu përlo me zveti, ja gjena njës me kesh atje, me posë të bide gazmurek. Energjia pozitive vjen prej aktiviteteve fizike, shikus dashtun, e sidomos prej bjeshkataris, edhe në vetë këmë provu, stash kemi shku në bjesht e nemuna, edhe ndo maja shumë të mira, edhe një me krejt java, kejt mui shkon ma mirë përsheni, dhe vetë përsheni dëshmin se qëfar energjia pozitive në sjelen në pas në gjitjes në Mont Blanc, të organizume e pej klubit Alpin Prishtina. Faleminderit shumë, nuk kem kemi shumë kohë se kemi bo shumë muhabet sot, shumë faleminderit për energjinë edhe për krejtë. Hajde, shikus dashtun, kjo ishte e tëra nga Aspo Asjo. Vazhdo një qëndroni me emisionet e TV Nishit, të falja tënve.